Ndrat por falenderoj organizatorët, klubin Blaznia për gjithë këtë organizim të shkëlqyshëm. Rezultati sigurisht nuk është në favorin tonë, mirë po un jam i kënaqur me vajzat që patën një paraqitje dinitoze, shënum dy gola të bukur dhe sigurisht morëm nga ndërprerjet. Kemi pas disa telashe në organizim, kemi fillu pak vonë me përgatitje, por jam i kënaqur me lojën. Vllaznia sigurisht është një ekip me përvojë, kanë një organizim të shkëlqyshëm dhe uroj që ta kalojnë grupin dhe të shkojnë sa më lart. Ekipi toni mbetet që të luftoj për randin e tretë me kampionin e Turqisë dhe kthehemi në kampionat ku kemi filluar me dy fitore dhe shpresoj që edhe vitin e ardhshëm dalim kampion dhe sigurisht organizohemi më mirë sepse thash kemi pas një riorganizim klub dhe kjo sigurisht na ka penalizu. Edhe pjesën e dytë futa disa lojtare 16 vjeçare që ta ndjejnë grupin e Ligën e Kampionëve dhe kështu që vazhdojmë tutje, futbolli është proces, nuk do ndalemi me kaq dhe shpresoj në rezultate më të mira ndarme. Ndërkohë kemi parë edhe Valur edhe kampionën turke. Mendoni që Vllaznia ka më shumë shanse se Valur për të shkuar në turke? Mendoj që po, sepse teknikisht ekipi Vllaznis është më kërkus, ishin edhe sot edhe ndërprerje më të rrezikshëm, derisa sigurisht trajneri do të mendoj për këtë çështje në aspektin taktik, sepse ato janë gjata dhe fiziku i tyre nuk lejon që të luhet me topa të gjatë, por shpresoj që Vllaznia të kalojë këtë grup dhe të ecin tutje. Faleminderit. Faleminderit juve.